para dy vitesh, reperi I njohur shqiptar AZ, humbi babain. Pas kësaj ndodhje, AZ ndërpreu çdo aktivitet muzikor dhe ato në rrjetet sociale. Megjithatë, AZ u rikthye sërish me projekte të reja muzikore. AZ publikoi sonte në rrjetin e tij social Instagram një foto nga fëmijëria në teatr. Një kujtim kë që përcjell mjaft emocion, ku duken mjaft të lumtur, ndërkohë që AZ I dhuron një puthje babas, teksa ai e mbante në krah. Vjet re se kjo është vetë një foto që AZ ka mbajtur në Instagram, bashkangjitur së cilës shkruan emrin e teatrit dhe shoqëron me emojin